Prodhimin e kanë pasur të bollshëm këtë vit. Por fermerët e Vranishtit nuk po i gëzohen kësaj. Tregu dominohet nga mallëra që sipas tyre vijnë prej jashtë pa taksa e dogan, ndërsa atyre prodhimet po u kalbën në shtëpi. Shembulli që i than kryetarit të opozitës janë mollët. Të prishura, të padjava. Nuk kanë treg për to, edhe pse shiten me çmime simbolike dhe shumë poshtë kostos, që këtë vit ata thonë se shtritur edhe më shumë. Drejtori e bujqësisë, na folin televizor që kemi 28 milion ilaç për të hedhur për mintë. Ne po na i për mintë dhe për mollët. Ne s'nau dhe ilaqë për mintë, ajo bje mollë e mirë poshë atë mollë se nuk e merdojtë se ta hamiu. Se gjithë të prodhime, kaj të bolqë, me kaj qilësore, të shpërdorojnë nga mos interesimi atyre që na drejtojnë, kjo është katastrofë dhe unë vetëm kaj të këtu duhet të përqendrojnë edhe politika e opozitës. Ne do bëjmë gjithçka për të siguruar tregun me çdo kush duke i prerë rrugën kartelit të kontrabandistëve. Rrugët e zgjidhjes kalojnë përmes ndihmës financiare drejt sektorit bursor. 12 milion ka qenë në vitin më të keq ndihma financiare me qeverinë më pashme. 6 milion është këtë vit. Fermerët kërkojnë ulje të çmimit të naftës, të energjisë dhe të plehrave. 210 lek ka vajtur konstua kësa qepe. Sa? Unë me 210. Unë me 220 përshës. Duam në diçka të ulje të konstoja e shpenzina. Pikërish naftë. E dyta, erat kimike dhe herbicide. Dhe një kohësisht në përmjet politikave qeveria të rritë diçka aksizën do kanë për 2-3 muajtë e vjeshtë sa të qitet prodhimi vendas. Kaj do fshatari dhe tejsh kapelën. Basha premtoj ulljen e çmimit të naftës me 220 lek për liter, çmimit e energjisë dhe takse në shesht prej 9%, ndërsa në fshat përveç taksës së tokës prej 3500 lekës të vjetra, nuk do të ketë as një taks tjetër, deklaroj a i. Vendosja taksës shesht, qfar ka për qëllim? Qëllimin kërësor ka të rrisë tregun, se këtu në fshat përveç taksës tokës, e cila duhet mos kaloj kursesi nivelin e 3500 lekë vjetra, as një taksë tjetër nuk duhet i merë të fshatarit. E rëndësishme, tha Basha, është që çdo mas që merret të përkthehet në rritje të prodhimit bujqësor. Që djersa ti mos të derdhet në lum, po të kthehet bereqet për fshatin, për ju vetë, edhe për konsumatorin qytet përmes çmimeve më të ulura.